الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللہ تعالیٰ کے فضل سے انشاءاللہ تعالیٰ جماعت احمدیہ برطانیہ کا جلسہ سالانہ اگلے جمعے سے شروع ہو رہا ہے. Mëshirën e Allahut lartësuar, inshallah nga gjumaja tjetër do të niset gjelsa salana e Gjematit të Britanisë. Vendi ku zhvillohet gjithë organizimi i gjelsës, pra në Hadikatul Mahdi, janë përfunduar në pjesën më të madhe përgatitjet, pra përgatitjet janë pothuajse kanë përfunduar, edhe musafirët kanë filluar të mbërinë këtu. Allah i ruaj të gjithë ata që po udhtojnë për të përfituar nga bekimet e kësaj gjelse. Disa persona po bëjnë udhëtime, janë edhe ata që tashmë kanë mbërritur, ose disa po bëjnë gati vëligjet për të nisur. Allah i ruaj të gjithë ata dhe u lehtësoft rrugën, me që situata në botë po përkeqësohet me shpejtësi të paparë, prandaj është e natyrshme që të shqetësohemi për ta, pra për të gjithë udhëtarët dhe udhëtimin e tyre. Prandaj lutemi Allahut që ai i ruaj të gjithë musafirët. Dhe jo vetëm ahmedianët, madje çdo njeri që jeton në këtë botë, Zoti mundsoft të fitojnë atë paqe për të cilën Zoti i kishte dërguar Mesuhin e premtuar alayhis salam. Dhe të gjitha përgatitjet ne dim që të gjitha përgatitjet gjelsës son realizohen në përputhje me altruizmin dhe vullnetarizmin. Në përgjithësi në gjuman e paragjelsës u drejtohem përgjegjësve dhe vullnetarve dhe u tërheq vëmendje ndaj përgjegjësive të tyre. Prandaj edhe sot do të flas për disa çështje duke drejtuar përgjegjësve dhe vullnetarve. Do të flas rreth mikpritjes. Disa çështje u përkasin vullnetarve, që edhe disa çështje janë të tilla që nuk u përkasin vetëm vullnetarve dhe përgjegjësve, por i përkasin çdo secili që vjen në këtë gjelse. Madje do të themi që çdo besimtar duhet i përgjigjet mikpritjes dhe i duhet të respektojë musafirin edhe në kushtet e përgjithshme. Megjithatë, me që duhet të flas në lidhje me musafirët e gjelsës, prandaj boshti qendror i diskutimit ose temës së sotme do të jetë gjelsa salana, pra gjelsa vjetore. Siç kam thënë që qëllimi kryesor dhe qendror i të gjithë pjesëmarrësve dhe musafirëve të gjelsës janë shpirtërore dhe qëllimi është shpirtëror dhe fetar. Prandaj
kur ky mbetet qëllimi i xhelsës, atëherë ky ja shton vlerën dhe rëndësinë musafirit. Ne shohim se Mesihu premtuar selam ka nënvizuar veçanërisht pjesëmarrjen në këtë xhelse dhe ai e ka cilësuar atë, pra pjesëmarrjen në këtë xhelse, si mbartëse e qëllimeve të pastra fetare. Pra ai e ka konsideruar si një mjet për të fituar pëlqimin e Zotit të lartësuar, dhe kjo ja shton rëndësinë e kësaj xhelse dhe detyrën tonë dhe rëndësinë e detyrës sonë të mikpritjes. Çdo njeri që vjen në këtë xhelse nuk vjen për asnjë interes apo qëllim personal dhe nuk vin për ndonjë shkëlqim material, duke tërhequr nga ndonjë dukuri materiale, dukuri fizike, dhe në qoftë se dikush vjen me këtë qëllim, atëherë ai vetëm që shkatron dhe humb vlerat dhe sevabin e këtij udhëtimi dhe kësaj xhelse. Prandaj musafirët që vinë në këtë xhelse për mikpritjen e të cilëve për mikpritjen e të cilëve antarët të devotshëm angazhohen në detyra të ndryshme, nuk janë musafirë të zakonshëm, por ata janë të tillë të cilët janë përgjigjur thirrjes së Mesihut të premtuar selam dhe janë mbledhur këtu vetëm për hir të Zotit të lartësuar. Pastaj musafirët që vinë këtu në Angli vinë pasi që kanë menduar mirë dhe disa herë dhe ata udhëtojnë nga vendet e largëta duke shpenzuar për te mundësisë të tyre. Allahu ua bekoft këtë udhëtim. Besnikëria dhe përkushtimi ndaj kalifatit u ngjall ndjesi se përmes këtij udhëtimi ata do të takojnë edhe kalifin. Prandaj këta njerëz, pra ahmedian të vjetër dhe të rinj që nisin nga vende të ndryshme të botës, kur shoh sy të mbushur me dashuri ndaj kalifatit, atëherë ndjej edhe unë më mirë njohës ndaj Zotit të lartësuar. Pra se si ai u ka krijuar këtë dashuri ndaj kalifatit. Një gjë e tillë kurrë nuk mund të krijohet me përpjekjet njerëzore. Dhe kjo vjen vetëm sepse Zoti i lartësuar dërgoi Mesihun e premtuar selam në këtë kohë dhe vendosi dhe themeloi këtë sistem të kalifatit pas vdekjes së tij dhe me qëllim që të përhapte mësimin e vërtetë dhe real të Islamit dhe të ndriçonte botën me dritën dhe vlerat e Islamit. Pra, me qëllim që botës të jepet mesazhi i paqes dhe i dashurisë së Islamit. Dhe me qëllim që ti tregohet botës se vetëm Islami është garantues i paqes për botën. Pra këto janë ato çështje dhe këto janë ato qëllime për të cilat dhe për të dëgjuar të cilat dhe për të mësuar ato njerëzit vinë nga vende të ndryshme dhe një ndër shkaqet e kësaj pjesëmarrje është edhe dashuria dhe besnikëria e tyre ndaj kalifatit. Tashmë edhe në xhelsën e Gjermanisë dëshmohet përfaqësimi i shumë shteteve në numër të konsiderueshëm. Ata kanë vetëm një qëllim, pra të takojnë kalifin. Në xhelsën e Britanisë njerëzit vinë veçanërisht me numër të jashtëzakonshëm për të përfituar nga atmosfera shpirtërore e këtij tubimi. Ata marrin pjesë në programe shpirtërore dhe fetare dhe duke bërë këtë ata marrin pjesë nga lutjet e Mesihut të premtuar selam dhe përfitojnë me takimin me kalifin e tij. Pra
ndjesia dhe dëshira e pjesëmarrësve në këtë gjelse është e tillë që nuk mund që nuk ka asnjë lidhje në asnjë raport toksor. Dhe pikërisht ndaj kësaj çështje edhe Mesih Premtues selam u ka tërhequr vëmendjen antarëve të xhamatit edhe në 10 kushtet e betit. Prandaj pozita dhe statusi dhe rëndësia e pjesëmarrësve në këtë gjelse dhe musafirëve të kësaj gjelse është e veçantë. Prandaj edhe ata vullnetar dhe shërbëtor që u shërben musafirëve kanë një pozitë të veçantë. Prandaj edhe ju që shërbeni dhe ofroni shërbimet tuaja për të shërbyer musafirëve të gjelsës, kuptoni, pranoni këtë dhe përmbushni detyrat tuaja pikërisht duke kuptuar rëndësinë e këtë rëndësi. Në gjelsa po ta ngarkojmë edhe një drejtor me një status të mirë financiar në shoqëri, në qoftë se i ngarkojmë me detyrën e kuzhinierit pra për të përgatitur ushqim për musafirat, apo mendoni detyrë tjetër, madje deri te pastrimi i tualeteve, ai bën çdo detyrë me kënaqësi. Sepse duke bërë një gjë e tillë, ai duke ofruar këto shërbime, ai fiton nga lutjet e musafirëve. Po kështu, edhe një vullnetar i tillë bëhet mjet për predikimin dhe për hapjen e Islamit, për thirrjen e Islamit. Edhe një fëmijë i vogël që u ofron ujë pjesëmarrësve të gjelsës në një mënyrë të heshtur është duke bërë për hapjen e Islamit, duke predikuar Islamin. Pra, ai në një farë mënyrë dëshmon se nuk jemi ndër ata që duan të krijojmë trazira dhe çrregullime në botë, por jemi ata që jo vetëm i shuajmë botës etjen për ujë, por i japim edhe ujë jetëdhënës shpirtëror. Pra, rëndësia e musafirit shton rëndësinë e mikpritësit. Dhe këtë nuk e shohim dot në botë në përgjithësi. Janë me fat ata vullnetarë dhe punonjës të cilët ofrojnë shërbimet e tyre për musafirët dhe kështu fitojnë pëlqimin e Zotit të lartësuar. Zoti i lartësuar ka përmendur rëndësinë e mikpritjes në Kur'anin famlar. Prandaj kur Zoti i lartësuar përmend tiparet dhe cilësitë dhe vetitë e Ibrahimit alayhis salam, atëherë ai veçanërisht përmend edhe cilësinë e tij të mikpritjes. Prandaj ata mikpritës të cilët mirëpresin me vetmohim dhe bujari dhe angazhohen tërësisht në kujdesin dhe respektin ndaj musafirëve. Pra ata mikpritës që presin duke lënë mënjan të gjitha interesat dhe nevojat personale dhe përkushtohen plotësisht për të shërbyer atyre musafirëve, gëzojnë një status para Zotit, sepse të tillë janë të bindur se Zoti mund ta kënaqet përmes mirësjelljes dhe mikpritjes ndaj musafirëve. Synimi i tyre primar mbetet pëlqimi i Zotit dhe nuk duan asnjë falënderim apo mirënjohje karshi sjelljes së tyre. Pra ne nuk mund t'i gjejmë musafir të tillë në botë që udhtojnë vetëm dhe vetëm për hir të Allahut të lartësuar, pas një dëshirë materiale, dhe as nuk mund të gjejmë shembullin e këtyre mikpritësve që u shërbejnë musafirëve vetëm për hir të kënaqësisë për pëlqimin e Zotit të lartësuar. Dhe për të fituar këtë pëlqim dhe për të fituar kënaqësinë e Zotit të lartësuar, ata angazhohen për të përgatitur për të përgjigjur nevojave të musafirëve dhe bëjnë aksione për disa ditësh para se të vinë musafirët dhe shndrojnë këtë pyll në një vend të banueshëm, pra në Hadikat al-Madi, aty ku zhvillohet gjelsat, pra tubimi i Britanisë së Madhe. Një pamje e tillë e këndshme mund të gjendet vetëm në xhamatin musliman Ahmedia. Dhe ne
kjo shfaqet në xhamat vetëm sepse ne duke ju bindur Zotit të Lartësuar dhe duke përgjigjur porosisë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kemi pranuar imamin e kësaj kohe. Dhe ne jemi bashkuar zinxhirit të kalifatit. Dhe në këtë mënyrë ne përpiqemi të përmbushim betimin ton se ne do të japim e përsi besimit karshi dunjas, karshi botës. Pra ne çdo vit kemi dëshmuar se çdo antar i mitur apo rritur, burrat, gratë, të gjithë shërbejnë me një frymë të veçantë dhe nuk ka asnjë dyshim që edhe si vjet këto shërbime po ofrohen me këtë ndjesi dhe me këtë një frymë të pastër. Raporte që kam marrë deri tani rreth aksioneve dhe rreth përgatitjeve dëshmojnë që si vjet veçanërisht edhe ata të rinj që janë përfshirë ose janë angazhuar në aksion, në përgatitje, që nuk ishin pasur asnjë përvojë të këtyre përgatitjeve, apo nuk ishin interesuar as pak përpara. Ishin antar të xhamatit. Unë gjithmonë kam thënë, nëse një besimtar veten e konsideron antar të këtij xhamati dhe akoma shpërfyll detyrat e tij karshi xhamatit, kjo vjen për shkak të sjelljes së përgjegjësve të xhamatit, që nuk përmbushin detyrat e tyre. Por nuk mundet që një ahmedian ose një antar, një person që veten e quan e cilëson si musliman ahmedian dhe në qoftë se i bëhet thirrje për një detyrë rreth xhamatit, edhe ai të mos përgjigjet, edhe ai të mohojë, kjo nuk mund të ndodhë. Prandaj nevojitet një udhëzim i drejtë dhe këshillimi, kjo është mbetet detyra jonë të këshillojmë edhe të udhëheqim ata drejt kësaj rruge. Edhe për rikujtimi të rikujtojmë dhe të këshillojmë vazhdimisht edhe të udhëzojmë është një përgjegjësi me të cilën na ka ngarkuar edhe Zoti i Lartësuar. Sigurisht udhëzimi mirëfill dhe këshilla e drejtë cilin ndryshimet të pastra në natyrën njerëzore. Pastaj jo vetëm kaq që të japim udhëzim të duhur atyre që janë të dobët apo që nuk kushtojnë vëmendje të veçantë, por edhe atyre që janë antarësuar kohë të fundit në xhamat dhe nuk dinë mjaftueshëm rreth sistemit të xhamatit. Ne duhet të shpjegojmë rreth frymës shërbimit, frymës vullnetarizmit, edhe ata të rinj që janë antarësuar në xhamat duke parë sjelljen e antarëve të tjerë, ofrojnë edhe shërbimet e tyre. Po kështu edhe fëmijët po përfshihen në këto aksione, në këto përgatitje, ka nevojë që të tërheqim vëmendje ndaj detyrave të tyre, ndaj shërbimeve vullnetare që ofrohen në xhamat. Po kështu, siç kam thënë, që edhe të rinj shërbëtor, vullnetar që janë afruar dhe kanë ofruar shërbimet e tyre, kanë ardhur vetëm fal përpjekjeve, fal vëmendjes që u është përkushtuar nga ana xhamatit. Prandaj një udhëzim i drejtë dhe përpjekje për të bërë ata më aktiv dhe më veprues në xhamat, se si duhet të shërbejnë musafirëve, është një nevojë e rëndësishme. Po kështu, veçanërisht për këtë arsye, Zoti i Lartësuar ka porositur në Kur'an: "Wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Pra këshillo, sepse në të vërtetë këshilla dhe udhëzimi u sjell dobi besimtarëve. Edhe asnjë porosi e Zotit nuk mund të jetë pa dobi dhe pa urtësi.
Prandaj rikujtimi I këtyre këshillave nuk duhet konsideruar si një ripërsëritje e mërzitshme. Shumë vullnetar kanë kuptuar detyrën dhe janë bërë të vetëdijshëm ndaj çështjeve të rëndësishme fal këtyre udhëzimeve. Nganjëherë një gjë që kemi dëgjuar përpara ne e harrojmë apo nuk kushtojmë vëmendjen e duhur. Prandaj ripërsëritja krijon vëmendje ndaj tyre, edhe shumë persona edhe shprehin këtë që ne jemi interesuar dhe kemi kushtuar vëmendje ndaj diçkaje fal rikujtimit. Prandaj këto çështje duhen mbajtur gjithmonë parasysh dhe siç kam thënë që shumë nga ata që mbërin në këtë gjelse kanë bërë udhëtime të gjata. Andaj Zoti I ka sulsuar si një obligim dhe detyrim vetin e mikpritjes për besimtarët. Madje mikpritjen e konsideron tiparin e besimtarëve. 1/6 e pjesëmarrësve të gjelsës të Britanisë së Madhe mbrin nga vende të huaja, pra nga lindja e largët, nga Azia Jugore, nga vendet afrikane, nga Amerika e Veriut dhe Jugut dhe si dhe nga Evropa. Pra këta musafir që vinë nga vendet e largëta, duke bërë udhëtime të gjata. Po kështu për afërsisht gjysma e pjesëmarrësve musafirëve janë të tillë që vinë nga qytete të tjera të Anglisë. Prandaj edhe këta janë musafir. Madje për disa të moshuar dhe disa të sëmur, edhe vetëm udhëtimi nga Londra deri në vendin ku zhvillohet gjelsa, pra deri në Hadikatul Mahdi, udhëtimi është mjaft I dhimbshëm dhe mundimshëm. Pra ata heqin vajtje të mëdha duke ardhur deri këtu. Prandaj çdo vullnetar dhe çdo shërbëtor dhe çdo vullnetare duhet të ketë ndjesi se këta udhëtar janë musafirët tanë. Dhe ne duhet të shërbejmë atyre dhe duhet të shfaqim sjelljen tonë më të mirë. Nganjëherë edhe musafirët shfaqin sjellje jo korrekte. Por çdo vullnetar duhet të shfaqë vetëpërmbajtje dhe guxim. Dhe me këtë frymë të guximit dhe të durimit dhe të vetëpërmbajtjes, ai duhet të përgjigjet detyrës së tij. Zoti I lartësuar në Kur'anin famlar na ka dhënë shembullin e profetit se sallallahu alaihi wasallam rreth mikpritjes. Duhet të shprehim musafirit pra huzuri thotë që selamit, pra përshëndetjes së musafirit duhet të shprehim, duhet të përgjigjemi me përzemërsi më të thellë. Duhet të shprehim musafirit vetëm ndjenja të sinqerta, duhet të japim mbrojtje dhe siguri, dhe duhet të shprehim kënaqësinë tonë. Mbrojtja e vërtetë është ajo kur ne ndjejmë kënaqësi dhe lumturi me ardhen e tyre. Edhe musafirët që vinë nuk janë vetëm muslimanë ahmedian, por janë edhe ata që nuk janë pjesëtar të këtij xhamati. Ata që nuk janë pjesëtar dhe anëtar të xhamatit ton kërkojnë më shumë vëmendje dhe kërkojnë më shumë interesim nga ana jon. Nganjëherë ata vinë dhe vren dhe shikojnë me vëmendje gjithçka që ndodh rreth tyre, shikojnë se kush janë këta, shikojnë se çfarë sjellje shfaqim ne. Pavarësisht se si sillet me ata se sigurisht ata sillen me mirësi dhe ngrohësi, ata vren se çfarë sjellje shfaqim ne për të tjerët. Pra, ne duhet të kemi gjithmonë këtë parasysh që ne duhet të shërbejmë musafirët edhe duhet të ofrojmë ato shërbime që në sjellin kënaqësi të vërtetë. Andaj çdo musafir që vjen te ne duhet të na sjell atë kënaqësi që na vjen kur shohim një të afërm shumë të ngushtë. Ne mund të shërbejmë atyre sinqerisht vetëm nëse ndjejmë këtë kënaqësi për atyre. Çdo kush mund të shërbejë të afërmve të tij, por nëse janë shumë të afërt, ata edhe mund të durojnë nazet e tyre.
Mikpritja e sinqert dihet vetëm atëherë kur nuk ekziston asnjë lidhje faretësnore. Vetëm atëherë mund të provohet mikpritja e vërtet. Kur vinë musafirët ata vinë për të fituar mirësitë dhe bekimet e kësaj gjelse. Dhe siç kam thënë që janë të tillë musafir që nuk kanë asnjë dëshira apo interesa materiale. Prandaj duhet të sigurojmë këtyre musafirëve të gjitha kushtet e mundshme. Dhe duhet të ofrojmë të gjitha mundësi të harmonisë, të paqes, të lehtësisë që ne jemi detyruar për të ofruar. Duhet të krijojmë standardin tonë të mikpritjes, ku duhet të ofrojmë musafirëve kushtet më të mira të mundshme sipas mundësisë sonë. Edhe administrata duhet të jetë gjithmonë e kujdesshme për këtë. Prandaj Zoti i Lartësuar na kërkon atë mikpritje që është më e mirë. Edhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, i cili kuptonte më së miri porositë e Zotit të Lartësuar dhe i zbatonte ato në jetë, edhe ai na ka udhëzuar në lidhje me mikpritje, edhe ai ka thënë që ju keni për detyrë të kujdeseni për musafirin. Edhe ka edhe raste kur erdhën musafir, edhe ai pra profeti sallallahu alaihi wasallam filloi të ndante ata me sahabëve, dhe ka raste që ai mori me vete disa musafir, shkoi në shtëpi, edhe kur mbërrin në shtëpi ai mësoi që nuk kishte shumë pak ushqim në shtëpi, ose kishte vetëm diçka për të pirë. Një herë ai pyeti Aishën radhiyallahu ta'ala anha se a kishte diçka në shtëpi për të ngrënë, dhe ajo ju përgjigj që kishte vetëm pak sa për të qelur agjërimin, dhe nuk kishte asgjë tjetër përveç atij ushqimi që ishte vetëm për iftar. Profeti sallallahu alaihi wasallam vetëm e shijoi pak fare dhe i urdhëroi, i tha musafirit që të hante atë. Profeti sallallahu alaihi wasallam duket se duhet të ketë shijuar prej atij ushqimi vetëm që të kishte bereqet, që të bekohej për Zotin të Lartësuar. Sepse duke shijuar atë, edhe Zoti do të bekonte atë ushqim. Edhe ai ushqim të bëhet i bekuar për musafirin, edhe të shërbenti për të shuar urin. Kjo tregon që sipas transmetimit, ai ushqim mjaftoi dhe ngopi të gjithë musafir që kishin ardhur bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Edhe sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam ishin edukuar me këtë frymë, që ata shfaqnin mikpritje të ngrohtë, të sinqert musafirëve të tyre. Njeri kur është i lirë nga të gjitha halet dhe vështirësitë dhe është i mbështetur nga shokët dhe përkrasit, ka shumë lehtë të bëjë mikpritje. Por mikpritja e vërtetë është ajo që bëhet duke munduar veten. Dhe e tillë është e drejta e musafirit që vendosi profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe ai u tërhoqi vëmendje besimtarëve që të përmbushin këtë të drejtë. Dhe ishte pikërisht rezultati i edukimit të profetit sallallahu alaihi wasallam, që sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam ishin aq shumë dëshirë për të ndjekur modelin e profetit sallallahu alaihi wasallam, që rezultoi me sjellje të jashtëzakonshme, të pashembullta të mikpritjes. Janë raste të tilla mikpritje që gëzuan edhe Zotin. Një rast i tillë është përmendur edhe në hadith. Huzuri thotë çfarë ishte pozita e atij çifti dhe fëmijëve të tyre, që edhe Zoti u shprehu kënaqësinë. Kjo ngjarje që përmendet në hadith, Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu refen, që një musafir erdhi te i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, dhe profeti sallallahu alaihi wasallam çoi porosi në shtëpi që të sile bukë për të. Por
erdhi përgjigja që nuk kishte asgjë në shtëpinë e profetit sallallahu alajhi wasallam përveç ujit. Atëherë profeti sallallahu alajhi wasallam u tha sahabët e tij që të kujdeseshin për që të rregullonin për ushqimin e musafirit. Një ndër ansarët i tha profetit sallallahu alajhi wasallam edhe që ai do të kujdese për musafirin e profetit. Pra ai shkoi në shtëpi dhe i tha bashortes së tij që të bëhe gati për të mirëpritur musafirin e profetit sallallahu alajhi wasallam. Ajo ju përgjigj që në shtëpi nuk ishte asgjë për të ngrënë përveç pak ushqim që kishte lënë ajo për fëmijët. Dhe për vetë, ndërsa për veten, pra për çiftin nuk ishte asgjë për të ngrënë. Ai pra sahabiu i tha që të përgatiste ushqimin, pra të bënte gati atë ushqim dhe të ndiste fenerin dhe kur vinte koha për të ngrënë ushqim darkë, atëherë ajo t'i fuste fëmijët në gjumë, pra kështu bëri gruaja e tij, bëri gati ushqimin, ndezi fenerin, edhe fëmijët i çoi në gjumë, edhe pastaj ajo kur erdhi musafiri dhe ata u bën gati për të ngrënë darkë, bashortja u ngrit, gjoja se rregullonte fenerin dhe ajo e shuajti atë. Edhe pastaj ata filluan dhe bënin sikur se hanin edhe ata, dhe kështu kaluan gjithë natën pa ngrënë asgjë. Pra mbetën pa bukë, ndërsa musafiri hëngri atë darkë. Kur në mëngjes, kur ky sahab shkoi te profeti sallallahu alajhi wasallam, profeti sallallahu alajhi wasallam e mirëpriti me buzëqeshje dhe tha: "E Zoti buzëqeshi për planin tuaj të natës." Edhe pëlqeu, edhe tha që Zoti pëlqeu këtë veprën tuaj, edhe e ka pranuar, e ka përmiratuar dhe ka pëlqyer atë sjelljen tuaj. Pra, sipas disa transmetimeve, atëherë zbriti ky ajet: "Yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Pra, dhe ata u japin e përsi të tjerëve mbi veten, dhe edhe pse vetë janë nevojtar. Kushdo që ruhet nga lakmia e vetvetes, me siguri që do të jetë fitues. Pra, ky është plani i tyre që kënaqi dhe gëzoi edhe Zotin e lartësuar, me qëllim që të mos nguronte musafiri dhe të mos i shte dorë nga ushqimi. Ata kurdisën këtë plan edhe duke shuar fenerin, krijuan këtë ndjesi dhe këtë ide që musafiri të hante pas një ngurim, edhe mos ndjente që mipritësit janë në gjendje të ngushtë. Pra këtu kemi musafirin e profetit sallallahu alajhi wasallam, i cili sigurisht duhet të mirëpritet veçanërisht. Edhe sot ne duhet të kemi parasysh këtë, që ata që vinë sot dhe të vinë tani në për të marrë pjesë në këtë gjelse janë musafirët e shërbëtorit të Mesihut e premtuar selam, shërbëtorit të dërguarit të Allahut sallallahu alajhi wasallam. Pra janë musafir të Mesihut e premtuar selam, i cili është i shërbëtori i profetit sallallahu alajhi wasallam. Ata të gjithë kanë ardhur me një qëllime fetare, qëllime plotësisht dhe thellësisht shpirtërore, ndonse qëllimi është i njëjtë, por kushtet nuk janë të njëjta. Kur vullnetarëve u bëhet thirrje për të ofruar shërbimet e tyre për mikpritje, administrata nuk kërkon që të bëjnë mirëpritje në shtëpi. Kushtet nuk janë të njëjta siç ishin në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam. Kur sahabët nuk ishin asgjë apo kishin shumë pak për të mirëpritur musafirët, apo të sakrifikonin duke ofruar edhe ushqimin e fëmijëve të tyre. Pra
kushtet janë ndryshe dhe xhamati ka krijuar shumë lehtësi në sistemin e xhamatit, janë krijuar lehtësi të mëdha. Prandaj janë me fat të gjithë ata vullnetarë dhe vullnetare, burrat dhe gratë, të cilët janë vendosur dhe për mirëpritjen e musafirëve të Mesihut të Premtuar sallam, që duhet të shërbejnë vetëm shërbimet e tyre pas një lloji barë financiare. Edhe në jetën e Mesihut të Premtuar sallam ne shohim raste të tilla të ndjekjes së modelit të Profetit sallallahu alaihi wasallam, që ai sakrifikoi edhe rehatin e tij, edhe në dimër, fjeti pa batanie dhe pa dyshek, duke lënë edhe ato për musafirët. Kur kishte nevojë për të rreguluar parat për ushqim, ai shiti bizelukët dhe bashortes e tij. Pikërisht kjo ishte dëshira e sakrificës që ne kemi dëshmuar dhe kemi parë në jetën e sahabëve të Mesihut të Premtuar sallam. Ai vetë Mesihu Premtuar sallam ka shprehur në lidhje me Xhelsën që antarët tonë duhet të jenë të tillë që duhet të japin e përsi të tjerëve mbi veten. Është përmendur një ngjarje të Pir Sirajul Haq sahibit. Ai transmeton që kisha një krevat që Mesihu Premtuar sallam më kishte dhënë mua për të pushuar dhe për të fjetur. Kur vinin musafirët, atëherë ata flinin dhe pushonin mbi krevatin tim, ndërsa unë shtroja një segjade dhe shtriesha në tokë. Kur nga njerë ndodhe që kur vendosja batanie dhe dyshek mbi krevat, musafirët heqnin atë edhe ose flinin sipër dyshekut tim, ose heqnin atë dhe hidhin poshtë për tokë, edhe por prapë se prapë nuk ndije asnjë lloj keqardhje apo hidhërim për këtë. Dhe duke kujtuar që këta janë musafirë, edhe ndërsa ne jemi banor, edhe ne duhet të sakrifikojmë për të. Një herë Mesihut Premtuar sallam i tha një grua për këtë që Pir sahibi flen për tokë. Mesihut Premtuar sallam pyeti për krevatin tim, që ku është krevati i tij, dhe ajo i tha që ajo nuk dinte. Atëherë Mesihu Premtuar sallam doli jashtë dhe më thiri para dhomës rrumbullakët dhe më pyeti se pse flija për tokë. Ai tha që është dimër dhe bie shi, ka frikë edhe për akrepa ose për gjarpërinë. Unë i thash që tregova gjithçka, që unë nuk i them asgjë askujt, por kur vinë musafirët ata veprojnë në këtë mënyrë. Edhe në fakt është detyra jonë që të kujdesemi për mirëpritjen e tyre. Ai Mesihu Premtuar sallam dëgjoi këtë dhe hyri në shtëpi dhe më dërgoi një krevat tjetër. Unë mbajta atë krevat për 2-3 ditë dhe pastaj filloi sërish të njëjta gjë. Unë sërish dikush e lajmëroi Mesihun Premtuar sallam dhe Mesihu Premtuar sallam përsëri më dërgoi një krevat tjetër. Por vetëm pas një dite ndodhi e njëjta gjë. Atëherë dikush e lajmëroi Mesihun Premtuar sallam dhe ai pas faljes së sabahut më tha: "Sahibzada sahib, në fakt duhet ajo sjellje që shfaqni ju. Edhe shokët tanë duhet të veprojnë pikërisht në atë mënyrë. Ju bëni kështu që vendosin lidhni krevatin tuaj me një zinxhir." Edhe atëherë Molvi Abdul Krim sahibi i ndjeri që në dëgjonte në tha që janë edhe ata të tillë, janë mjeshtër që mund të heqin edhe zinxhirin. Atëherë Mesihu Premtuar sallam buzëqeshi pak. Pra, këto janë ngjarje interesante të mikpritjes që tregojnë sjelljen e ndjekësve të Mesihut Premtuar sallam.
Dua të tregoj edhe një rast tjetër të Mesihut të premtuar selam që shërben si moral, si mësim edhe për ne, edhe për të gjithë vullnetarët. Sheikh Yaqub Ali Sahab Irfani shkruan që në kohën e debatit të famshëm të Mesihut të premtuar selam kishin ardhur shumë musafir, edhe një ditë unë harrova të lija të vendosja buk për Mesihun e premtuar selam. Unë kisha porositur bashkëshorten time, por ajo për shkak të angazhimit të tepërt harroi dhe kishte kaluar mjaft kohë të natës, edhe Mesihu i premtuar selam pas shumë pritje kërkoi dhe pyeti për darkën. Atëherë pazari ishte mbyllur, dyqanet ishin mbyllur, edhe nuk arritëm dot të gjenim të blinim diçka për darkë. Ne i shpjeguam Mesihun e premtuar selam për situatën. Atëherë ai u përgjigj që nuk ka pse të shqetësoheni për këtë. Shikoni, mos ka diçka që mund të ketë mbetur në tavolinë apo në sofër. Kur ne kontrolluam sofrën dhe gjetëm disa copza buke, ai Mesihu i premtuar selam përgjigj që këto janë të mjaftueshme, edhe hëngri një dy cop buk edhe dhe mjaftoi me kaq. Pra këtu kemi mësim për të gjithë vullnetarët që edhe nëse mungon diçka në përgatitje, në ushqim, nuk do të shqetësohemi, por edhe musafirët duhet të sakrifikojnë. Pra Yaqub Ali Irfani sahibi thot që për dikë kjo ngjarje mund të duket fare e rëndomt dhe zakonshme, por kjo ngjarje tregon thjeshtësinë e Mesihut të premtuar selam, që edhe atëherë ne kishim mundësi për të përgatitur ushqim, dhe ndoshta ne edhe sigurisht ne ndjenim kënaqësi për të bërë një gjë të tillë, por ai nuk pëlqeu, Mesihu i premtuar selam nuk pëlqeu që të mundonte dikë, dhe nuk u shqetësua për aspekt, dhe as nuk kërkoi llogari për këtë papërgjegjshmëri dhe mospërfillje. Përkundrazi me kënaqësinë dhe me bujarinë e tij na hoqi shqetësimin ton. Pra nganjëherë shfaqen probleme të tilla edhe në organizim, por gjithmonë duhet të veprojmë me bujari dhe me durim. Mesihu i premtuar selam ka dhënë disa këshilla që vullnetarët gjithmonë duhet të kenë parasysh. Ai thotë, unë gjithmonë kujdesem që musafirët të mos shqetësohen, madje unë gjithmonë këshilloj që sado të mundemi t'i ofrojmë komoditet dhe kushtet e rehatshme. Zemra musafirit është aq e brisht sa qelçi dhe thyhet edhe me një goditje të lehtë. Përpara unë mundohesha të ulesha me musafirët dhe t'i shoqëroja në vakte, por që kur më është rënduar shëndeti dhe duhet të kujdesesha në ushqim, mu desh të ndërprisja këtë zakon. Veç kësaj u rrit edhe numri i musafirëve dhe nuk kishte as vend të mjaftueshëm, kështu që ndarja erdhi si detyrim. Nga ana ime çdo kush është i lirë të shprehë shqetësimin e tij. Disa persona janë të sëmurë dhe mundet të përgatitë ushqim i veçantë për të. Pra, duhet të mundohemi që të kujdesemi për të gjithë musafirët, dhe duke shprehur vetit dhe moralet tona më të larta, dhe e tillë është detyra e çdo antari dhe çdo vullnetari. Duhet të kujdesemi edhe për siguri, duhet të jemi shumë aktiv dhe shumë të kujdesshëm dhe shumë të momentshëm për siguri. Xhamati sa shumë po bëhe i njohur në botë dhe guximshëm po denoncohen dhe po hedh poshtë sjellje jo islamike, kjo ka shkaktuar që edhe ata që kanë smir dhe kanë armiqësi ndaj xhamatit po rriten në smirën dhe armiqësinë e tyre, edhe po kurdisin plane për të shkaktuar dëm xhamatit. Prandaj të gjithë duhet të jemi të kujdesshëm edhe për këtë çështje. Gjithmonë duhet të lutemi
për të tërhequr ndihmën e Zotit të lartësuar, mëshirën e Zotit të lartësuar, veprat tona dhe organizimet të tilla nuk bëhen për shkak të përvojës sonë dhe për shkak të aftësisë sonë, por realizohen vetëm me ndihmën e Zotit të lartësuar. Prandaj lutja është gjëja më kryesore për të tërhequr dhe për të kërkuar ndihmën dhe mëshirën e Zotit të lartësuar. Allahu Zoti në ndihmoft në të gjitha përgatitjet e xhelses dhe në mundsoft që të ofrojmë kushte më të mira musafirëve të xhelses. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر